Mbrëmja e kësaj të ëndë ka qenë e shoqëruar nga disa ngjarje në Durrës si pasojë e rënies së zjarrit. Një sipërfaqe me pisha është djegur në Kodër Vilë, një automjet është përfshirë nga flakët, një vatër zjarri është regjistruar në afërsitë të një kapanoni pranë autostradës Durrës-Tiranë dhe një tjetër në Shkozet pranë një magazine. Megjithëse vapa përfunduese nuk ka nisur, zjarret kanë qenë të pranishme në të gjithë Durrësin për shkaqe të ndryshme. Për sa i përket vatrës së zjarrit në Kodër Vilë për shkak të rrugës së ngushtë, zjarrëfikëse kanë mbërritur më shumë se gjysmëmore më vonë sesa ka marrë njoftimin nga banorët e zonës. Ky fakt, por edhe fort, duket se kanë favorizuar flakët që janë shuar pas më shumë se një ore. Edhe pse ende nuk dihen shkaqet e rënies së zjarrit, sipërfaqja e përfshirë nga flakët ishte pranë godinave të banimit që mund të rrezikoheshin nëse zjarri do të merrte për masa më të mëdha. Ngushtimi i rrugëve në qytetin bregdetar është një problematikë me të cilën përballen çdo ditë drejtuesit automjeteve dhe jo vetëm. Pas ditën e djeshme, duket se nuk i ka shpëtuar as zjarrfikësja. Ndërkohë, në asnjë nga ngjarjet e regjistruara si pasojë zjarrit në Durrës, nuk raportohen persona të lënduar.